Jashtë? Ja, si jenë t'jashtë, jella këtu i. Cilit vend në veni? Shtime. Apo, e sot pas keni dalë më shëtitje? Shëtitje me familje. Po ju dokat? Mirë, mirë, super. Mirë, super. Ta shkoha në zejt pak. Përshëndetje, jemi prej emisionit 05. Përshëndetje. Pyetja jonë për sot është a e dini cila është pika më e afërt e Best Market për me fitu një kupon prej vlerë 25 euro. Pika më e afërt e Best Market. Cila është pika më e afërt? Në Ferizaj këtu a? Po. Vendit dikun? Po është rreth, në rrethinë është, afërt. S'po më kujtohet, ja nuk e di. Ja, jo, valla s'e di. Ja. Është hap, që sa kohë është? Po, është. Është heret, është hap tash. Po është ma moti hap normal. Ja, nuk e di. Nuk e di. Zakonisht na jena shpesh Në ta fiton akush tjetër, se nuk e di. A banoni këtu në Ferizaj? Jo, ja, s'banoj. Frekuentojna shpesh, po. Ja, s'më A jeni kujtohet. t'jashtë? Ja, si jenë t'jashtë, jella këtu i. Prej cilit vend në veni? Shtime. Apo, e sot pas keni dalë më shëtitje? Shëtitje me Po familje. ju dokat? Mirë, mirë, super. Kalane? Mirë, super. Ta shkoha në zejt pak. Po, pas keni dalë me familja. Po. Qysh po ju dokat aty? Më? Mirë. A keni me najt sot këto, a keni me? Ja, ja, veç vazhdojmë. Okej, Shtu. super. Faleminderit shumë. E s'ka gjo, ne ta fiton dikush tjetër. Mirë po. Faleminderit.